Përshëndet, jemi në Top Albania Radio, këtu Bravo. Me mua, Arditin dhe me... Albanën. Qa do të dish? Dua të di njerë. Kusht ka veshur? Se unë një pyetje kam bërë një jetë për veshje dhe u bë virale, po dhe kjo jotja... Ha, vetë o veshë. Velvet, kjo, si duket kjo si e gjyshit? Është në fakt. Po. Po kjo, qa diamante e këta? Prek e jërë. Du të bëja të me program. Janë asë janë. Janë, janë. Mirë, qëfar prit sonte nga premiera e madhe e filmit? Me thënë të drejten, nuk kam prit shmëri përvesh faktit që e di që do jetë një super film, po nuk e di qëfar do ndodhi me historinë, që jam thjesht kurios të asho si janë lidhur rolet e secilit, jam kurios të shoh dhe aktorët se si janë gjendur pranë personazhit. Si një, si një ish bigist që je, dy kokat e bigut, Luizi dhe Olta, cili mendon që do ta fitoj betejën me publik? Do shkoj për te. Shiko, po flasim për Olta Gixharin që ka mbi 15 vite karrierë aktrimi, kështu që nuk do ishte e drejtë ti krahasonim. Pavarësisht që një pjesë shumë të rëndësishme këtij filmi e ka Luizi dhe kjo s'ka diskutim. Çfarë ke thënë kongën tonë të fundit? Ta kam bërë ftesën, po më ke thënë jam në Amerikë. Pse më gënjeve? Nuk do thash jam në Amerikë, tash do ikin në Amerikë, ikin sonte që ta dish. Po po, shumë të vërtetë natë. Mirë, çfarë është ai projekt? Apo do na e tregosh një herë tjetër? Kënga Man Man, është bashkëpunimi i miri me Klementin, një këngë që rezultati ishte virale që në momentet e para në TikTok. Jam shumë i lumtur që po rezulton shumë mirë dhe në YouTube, por që kjo ishte thjesht një start për projektin tim të radhës që është ai festivalit këngës. Interesante. Yes. Duar. Ciao.